Shërbimi veterinar në Berat vijon vaksinimin e baktive në të gjithë qarkun për parandalimin e sëmundjes së gjedhit. Aktualisht, veterinerët kanë kryer vaksinimin në disa ferma të Kozarës në rrethin e Kuçovës, ndërkohë që konfirmohet se në këtë qark nuk ka asnjë vatër me këtë sëmundje. Ekspertët pohojnë se të gjitha fermat janë pajisur dhe me preparate dezinfektuese për çdo person dhe automjet që hyn në fermë. Janë marrë të gjitha masat për pengimin e lëvizjes së kafshëve nga ferma në drejtim të tregut, nga ferma në ferm dhe nga ferma në territore. Në qarkun e Beratit numërohen 28.000 krer gjedh dhe zonat me fermat që kanë mbi 20 krer janë në fshatrat Perëndi dhe Kozar të Kuçovës, në Poshnjë dhe Kutalli të Urës Vajgurore dhe në Lapardha të Beratit.